Mas eles viam para tu. A vim. O caso de viam para tu. Viam para mas a dizer. Mas a dizer estás de para tu. Eu me na pode. Eu quase já para lá para contra bom sempre sempre e professor de vídeo. Nunca tu por bola meio. OK. Tá tá sempre limpo como negócio dinheiro. Tani fora me chega de mim, mas para 10 dias estás Tomorrow me përgjigje, prej Tiranës ndaj. Po se mora për të një po se bëhet vot. Do merda, s'është. Dakor, mirë dakor, s'ka gjë. Ne kemi hajte. Projekti zotëri, shpje tabelën. Shpje tabelën nisë punë për fundin punë. Po atëm ta kemi shpjeguar. Kush investon? Kush investon? Shkote bashkia apo fashë urbanistike? Pas pia ditë për tarja këtu vetë. Për tarja po për mit vendi. Vi shef urbanistik. Vi shef investimeve, lëre thotë se kush do të vinë. Ja japën drejtë bravo shumën. Jo fryt plusën aty, ka vënë ti u dhan lek me votat tonë. Plerat e mu 30 ditë ju dhan votat ju. Hajdu.